5 objekte janë shembur në rang qarku vetëm gjatë 2 muajve të parë të këtij viti, ndërkohë që shumë të tjera janë të rrezikuara. Qan Enora, drejtori i gjeologjisë në Gjirokastër, është shprehur se faktorët kryesorë të kësaj situate janë ujëra sipërfaqësorë të padisiplinuar, si dhe bimësia e cila shpërndahet brenda murave të banesave, e kryesisht në godinat karakteristike të Gjirokastrës. Sipas Norës, kjo drejtori ka hartuar studimin gjeologjik për zonat problematike, por ndërhyrja deri më sot nuk është kryer. Mbas qarku, rëshqitjet kanë ndodhur nga muajt e fundit dhe ditët e fundit, si rezultat e shirave, kanë ndodhur në të gjithë qarkun e Gjirokastrës. Qarku i Gjirokastrës mund të themi sepse është më i prekur nga fenomenet gjeologjike se çfarë rëshqitjet. Kjo kryesisht në përshpate, në përrrugë, qoftë në rrugë nasionale dhe në rrugë rurale, por kryesisht edhe në banesa. Në banesa që janë edhe më të rrezikshme që rrezikojnë edhe banorët, përveç banesa po rrezikojnë edhe banorët që banojnë në to, kemi dy rrëshqitje në Pisar, janë dëmtuar dy banesa në lagjën Sefera, kjo zonë është zonë problematike, ne kemi kryer edhe studime gjeologjike për të dy këto banesa dhe studimi gjeologjik është miratuar në drejtorinë e përgjithshme dhe është në dispozicion të bashkisë Gjirokastrës. Tani, atje duhet të kryen investime, por nuk jemi ne kompetent për të thënë se kush do të kryej investimet, do të kryej bashkia apo do të kryejnë vetë qytetarët. E rëndësishme është që atje duhet bërë investime, sepse nëse atje nuk ndodh gjë sot, rreziku ekziston, qoftë nga tërmetet, qoftë nga pjesia e madhe shpatit në atë lagje të Pisarit, qoftë nga shirat, nga formacionet e dobta, nga themeljet që janë bënë në thellësinë e durrë, gjitha këto favorizojnë rreshtjen dhe rrezikojnë banorët me fjalë që atje duhet merren masa. Rreshtje masive dhe u janë shënuar edhe në akset nacionale të qarkut të Gjirokastrës ku veçohen shkalla e zezë në aksin Tepelen-Gjirokastër, por edhe në vendin e quajtur Rapi i Kuqërit në aksin Kërcyr-Përmet. Për sa i përket qytetit të Gjirokastrës, rrëshqitja masive e dheut është regjistruar në lagjin Sfaku mbi 3000 m3 shkëputur nga kodra, duke rrezikuar seriozisht jetën e banorëve të kësaj zone.